Përshëndetje të nderuar shikues, kjo është edicioni lajmeve të orës 23 në RTK. Ka përfunduar takimi i kryeministrit Albin Kurti me kryetaren e PDK-s Memri Krasniqi. Pas takimit, Kurti zhvilloi me kreun e PDK-s, në cilin ishin prezent edhe Mimoza Kusari nga Vetëvendosja dhe Abelard Tahiri nga PDK. Kurti ka thënë se diskutuan për zgjedhjet e reja dhe sipas tij kohën më të përshtatshme për mbajtjen e tyre, ndërsa kryetari i PDK-s Memri Krasniqi tha se në takim me Kurtin ka kërkuar zgjedhje të parakoshme përmes një mocioni të përbashkët. Ndjekim deklaratat e Kurtit dhe Krasniqit më njëherë pas takimit. Që nga marsi këtij viti, nuk mund të themi që zgjedhjet e radhës janë çështje të viteve, por janë çështje të muajve. Andaj edhe unë jam interesuar që ta diskutoj me PDK-n, me LDK-n, me AOK-n, se cila është stina më e përshtatshme për zgjedhjet e radhës. E dim që në përgjithësi është pranvera ose vjeshta. Kjo do të thotë që s'do të mund bëhen edhe ndimër në verë, po më mirë është në pranverë ose në vjeshtë. Nëse shkon mandati deri në fund, i bie që zgjedhjet e radhës do të jenë diku ndimër. Andaj le ta diskutojmë, a është më mirë ti mbajmë në pranverë ose vjeshtë, por unë nuk dua që për këtë ta imponoj vullnetin tim, ose të them vetëm kështu se nuk mundet ndryshe, edhe për shkak se kjo është një çështje për të cilën nuk do të duhej që të bënim debat. Le ta bëjmë debatin në kuadër të fushatës zgjedhore, ndërkohë që jemi pajtuar se kur do të jenë zgjedhjet. Na nevojitet edhe LDK-ja, edhe AK-ja. Qeverisja ime në këtë mandat nuk mund të zgjas më shumë se disa muaj. Për mua nuk është thelpsore a do të qeverisi në këtë mandat edhe 10 muaj, 8 apo 6 muaj apo 3 muaj. Është rëndësishme që të kemi një konsenzus sa më të gjerë, të jemi sa më gjithë përfshirës për muajin, datën e zgjedhjeve dhe më pastaj debatin ta bëjmë politike, ideologjik për 4 vitet e ardhshme. Unë jam interesuar që ky bashkëbisedim të vazhdoj edhe me të tjerët, sepse duam që këto marrëveshje ndërkombëtare dhe situata e përgjithshme politike për shtetin e Kosovës që i tejkalon edhe qëndrimet e partive, e opinionit e deputetve, të diskutohet më shtruar, më gjatë dhe me gjithë përfshirje sa më të madhe. Ja shpreha dhe kryeministit Kurti që konsideroj që duhet ta përshpejtojmë punën për t'ju dhënë zgjidhje këtyre temave. Partia Demokratike e Kosovës tashmë e ka nominuar dhe kandidatin e vetë për kryeministër të Kosovës, zotin Bedri Hamza, që konsiderojmë që është kandidati më i duhur për t'ju dhënë zgjidhje dhe përgjigje këtyre problemeve. Por për të arritur deri këtu, një gjë është e domosdoshme. E ato janë zgjedhjet e parakoshme parlamentare, sepse situatat e jashtëzakonshme kërkon zgjedhje të jashtëzakonshme. Kryeministri Kurti ja shpreha këtë qëndrim pa ekvivoke, ashtu që kemi shprehur publikisht tash se sa kohë. Ne jemi të gatshëm që të gjejmë një dakordsim me të gjitha partitë parlamentare për një datë të re të zgjedhjeve, për të shpërndarë kuvendin e Kosovës për mes një mocioni të përbashkët. Unë kam punuar për këtë çështje pa dëshiruar që të marrë flamurin e protagonizmit, sepse e konsideroj më të rëndësishme që të arrijmë këtë moment se zgjedhjet nuk janë dëshire jona, zgjedhjet janë nevojë e vendit, janë domosdoshmëri, pikrisht për t'ju dhënë përgjigje me një qeveri tre këtyre çështjeve për cilat i ngrita. Andaj, këtu ishin edhe thelbi diskutimeve që i pata sot e për cilat unë besoj që do të kemi hapsinë për të konkretizuar hapat në ditët në vijim, shpresoj unë. Bisedime por për temat të tjera do të ketë gjatë javës edhe në Bruxelles. Bashkimi Evropian ftoi Kosovën dhe Serbinë në takimin e radhës për të përkurën. Zyrtarët e BE-s konfirmojnë se takimi mbahet për vazhdimin e bisedimeve për gjetjen e zgjidhjes së përkohshme lidhur me vendimin e Bankës Qendrore të Kosovës për përdorimin e valutave ku përfshihet edhe dinari serb. Emisari Evropian për dialog Miroslav Lajçak ka ftuar krye negociatorët e Kosovës dhe Serbisë për të vazhduar diskutimet mbi dinarin. Takimi i radhës do mbahet më 15 maj. They will meet on Wednesday here in Brussels
Krye negociatore do takohen të mërkurën këtu në Bruxelles dhe do të vazhdojnë diskutimet për gjetjen e zgjidhjes së përkohshme të qëndrueshme për personat e prekur nga vendimi i Bankës Qendrore të Kosovës për operacionet me paratë gatshme. Dhe në pritje të këtij takimi të mërkurën, Bashkimi Evropian pret që të dyja palët të tregojnë fleksibilitet dhe gatishmëri për të arritur një kompromis. Do jetë ky takimi i shtatë me radhë ku diskutohet zbatimi rregullore së BÇK-s. Palet akoma nuk kanë gjetur zgjidhje, tekse në tryezë është propozimi për kompromis i prezantuar nga Miroslav Lajçak në fund të muajit mars. Me çdo takim në kuadër të dialogut mes Beogradit dhe Prishtinës, shpresojmë se ky do të jetë një takim përfundimtar ku do të trajtohet kjo çështje specifike. Kjo për arsye se këto çështje po e zhvendosin vëmendjen nga ajo që është realisht e nevojshme. Dhe ajo që është realisht e nevojshme është progresi në zbatimin e të ashtuquajturës marrëveshjes së Ohrit, bashkë me aneksin e zbatimit. Pra ne shpresojmë që palët të sillen në frymën evropiane dhe të arrijnë kompromisin e nevojshëm. Por përsëri, si me gjithçka në dialog, në të vërtet nuk varet nga ajo çfarë ne dëshirojmë, por varet nga dëshmëria dhe aftësia të dyja palëve për të arritur një kompromis të pranueshëm. Takimi do mbahet 3 ditë pas përfundimit të periudhës tranzitore të dhënë nga ana e BÇK-s. Nga 12 maji, monedhe vetme në Kosovë është euro, njëjtë sikur për takimet e mëhershme, edhe kësaj radhe Bashkimi Evropian shpreson se takimi të së mërkurës do jeti fundit ku do të trajtohet çështja e dinarit. Në veri të Kosovës, qytetarët kanë filluar të zbatojnë rregulloren e BÇK-s mbi përdorimin e valutave. Shumë nga ta sot u panë duke i këmbyer paratë nga dinari në euro. Kryeministri Kurti në deklarimin për RTK-n ritheksoi se rregullora e BÇK-s nuk është kundër asnjë komuniteti, por është për euron, si e vetmja valutë pagese në Kosovë. Përdorimi i dinarit për pagesa sipas rregullorës së BÇK-s nuk lejohet më. Por banorët e komunitetit sërb në veri të Mitrovicës, prapa kamerës, deklarojnë se pagesat ende i kryejnë me këtë valutë, derisa janë të informuar edhe për vendimin e BÇK-s. Megjithatë, disa prej tyre më në mosh, thonë se janë konfuz. Nuk mendoj asgjë, le të bëjnë çfarë të duan, unë do të paguaj ashtu si gjdi dhe dua. Po dëgjoj diçka, por nuk është që po kuptoj. Shumë prej tyre, të hënën, u panë edhe para bankës postare të kursimeve, duke tërhequr para. Në anën tjetër, këmbimorët kanë filluar të frekuentohen më shumë për këmbim të valutave në euro. Në dyqane të ndryshme, janë tërhequr çmimorët, që në të kaluarën të vendosura në rafte, figuronin në dinar. Analisti Branislav Krstić thot se në teren gjërat janë identike. Realiteti është ky, ose Serbia ta pranoj një propozim ekuivalent, ose të arrijet diçka që kushtimisht e siguron qëtësin sociale brenda komunitetit sërb në Kosovë. Vendimi BÇK-s nuk është pezulluar, por ai duhet të ketë një afat më të gjatë kohor për të zbatuar, sepse nuk mund të ndryshoj gjithçka për 3 muaj. Ndërsa Kryeministri Albin Kurti sqaroi se rregulloria e BÇK-s nuk është kundër dinarit, por është për euron, si e vetmja valutë pagese në Kosovë. Banka Qendrore e Kosovës e ka sqaruar se qëllimi është ligjshmëria, transparenca, jo ndëshkimi e dënimi, edhe janë ata të cilët janë edhe më lartë se ne, edhe paranesh dhe prinë në këtë proces të tranzicionit sa më të lëmuar, të kalimit në euron si mjet pagesë. Bankat komerciale që operojnë në Kosovë janë ullëzuar që të hapin degë të reja në veri. Ndërkohë, Serbia vazhdon fushatën e saj kundër Kosovës. Për këtë arsye, Ministria e Punëve të Jashtme ja ka refuzuar kërkesën për hyrje në Kosovë Patriarku të Kishës Ortodokse të Serbisë, Profirje. Këtë e konfirmoi Lutrim Saiti, këshilltar politik i Ministrisë së Punëve të Jashtme. Në një përgjigje për RTK, Saiti tha se derisa Serbia vazhdon të shkel marrëveshjen me Brukselit dhe të mos lejojë vizitat e zyrtarëve të anshtetror në Serbi, e po ashtu nuk ndalet fushata kundër Republikës së Kosovës në arenën ndërkombëtare sa u përket proceseve integruese dhe të njohjes së Kosovës, ne nuk do të lejojmë vizitat të zyrtarëve serb në Kosovë.
Nën sekretarja amerikane e shtetit për diplomaci publike Elizabeth Allen nga 12 deri më 20 maj do të zhvilloj vizit në Bosnjë, Serbi, Kosovë dhe Maqedoni të Veriut. Siç njofton Departamenti Amerikan i Shtetit, qëllimi i kësaj vizite është thellimi i partneritetit me vendet e Ballkanit Perëndimor dhe shtyrja përpara e qëllimeve për bashkëpunim rajonar dhe integrim evropiane. Në Kosovë, diplomati amerikane do të takohet me presidentin Vjosa Osmani dhe kryeministrin Albin Kurti. Zëvendës kryeministri Besnik Bislimi ndodhet në Hungari, ku prit nga kryetari Komitetit për punë të jashtme Nemet. Në dritë dhe të presidencës hungareze të Këshillit të Bashkimit Evropian, prej një korriku, zëvendës kryeministri Bislimi trajtoi edhe për kushtimin dhe objektivat e Kosovës në procesin e integrimit evropian. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka thënë se nuk do të marrë pjesë në samitin e liderëve të Ballkanit Perëndimor dhe atyre të Bashkimit Evropian, i cili do të mbahet gjatë kësaj jave në Kotor të Malit të Zi. Kjo pasi që ka mundësi se mbledhja e Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara për rezolutën në Srebrenicë do të mbahet të mërkurën. Sonte udhëtoi në New York sepse dikush duhet përgjigjet ndaj atyre që do të akuzojnë serbët se janë njerëz që kryen gjenocid, ka deklaruar Vučić. Kryeshefi i Inspektoratit Policor të Kosovës Kushtrim Hodaj tha se gjatë vitit 2023 kanë rekomanduar suspendimin e 71 punonjësve policor të gradave dhe niveleve të ndryshme për përfshirje në vepra kriminale. Gjatë raportimit në Komisionin për çështje të sigurisë dhe mbrojtjes për raportim vjetor të punës, Hodaj tha se janë duke hetuar pretendimet për paregullësi në konkursin për rështen në policinë e Kosovës. Ai foli edhe për mungesën e pajisjeve në për stacionet e policisë në kryeqytet, derisa ashtoi se reagimi i ekipit të policisë në raste kur ata thirrën bëhet për 12 deri në 13 minuta. Gjykata themelore në Prishtinë dënoi të akuzuarit Burim Selmani, Kastrioti Bajrami Sediu, Adushe Ukshini, Valon Hoti, Granita Avdyli, Faruk Ymeri, Abdullah Tërsena, Blerton Osteglava, Avdyl Sediu dhe Muzafer Maliqi në rast në një orë si subvencionet 5. Në total, 10 akuzuarit janë dënuar me 6 vjet e 10 muaj burgim dhe me 30.100 euro gjobë. Në seancën fillestare të akuzuarit kishin pranuar fajsin, akt akuza ndaj tyre është ngritur nga Prokuroria Themelore në Prishtinë më 21 mars të vitit 2024. Në kohën kur kanë mbetur vetëm edhe 4 ditë deri në përmbylljen e procesit të regjistrimit të popullsisë, presidenti Vjosa Osmani ka ftuar qytetarët që të regjistrojnë. Thirrja e qytetarëve për regjistrim gjatë ditës me një video mesazh nga Kamenica u bëri edhe kryeministri Albin Kurti. Ndërkohë, sipas të dhënave të Agjencisë së Statistikave, deri më tani janë regjistruar mbi 1.420.000 banorë. Kështu ka bërë të ditur kryeshefi Avni Kastrati, ai tha se pritjet janë që regjistrimi të përfundojë gjatë kësaj jave në të gjitha komunat e Kosovës, derisa theksoj se në komunat në veri të vendit ende ka hezitime nga disa qytetarë që të regjistrohen. Forcat izraelite kanë vazhduar me intensifikimin e operacioneve në gati të gjitha pjesët e rripit të Gazës, duke detyruar qindra mijë civil që përsëri të kërkojnë strehim në pjesët e tjera të territorit. Raportet nga ripi i Gazës thonë se forcat izraelite kanë vazhduar me intensifikimin e operacioneve, përfshirë sulmet ajrore dhe operacione toksore në gati të gjitha pjesët e territorit. Sipas njoftimeve, tanket izraelite përsëri kanë hyrë thellë në qytetin e Gazës, në kampin e refugjatëve Jabalia, në Beit Lahja, si dhe në pjesë tjera të territorit, përfshirë edhe në pikat për të cilat më herët Tel Avivi kishte thënë se janë pastruar nga luftëtarët e Hamasit. Gjithashtu ka njoftime se Hamasi po vazhdon të kundërpërgjigjet operacioneve izraelite dhe se përleshjet mes luftëtarëve të Hamasit dhe ushtarëve izraelit janë më të ashprat në disa javë. Izraeli ka vazhduar edhe me sulma erore dhe granatime të pjesës lindore të Rafahut dhe ka njoftime se tanket izraelite kanë filluar të hyjnë në qytetin, ku strehohen më shumë se 1.5 milion palestinez. Organizatat humanitare kanë thënë se operacionet e fundit kanë detyruar qindra mijë palestinez që përsëri të largohen, duke kërkuar strehim në pjesë tjera të territorit, por për shkak të operacioneve gjithëpërfshirëse dhe mungesës së ushqimit dhe ujit, asnjë pjesë e Gazës më nuk është e sigurt për civil.
Këto ishin gjitha informacionet e përgatitura për këtë edicion të lajmeve. Faleminderit për vëmendjen. Mirupafshim.